shikues e ju adhurues të basketbollit, jemi me pamje direkte nga palestra Karagaqi në Pek, ku do ta ndjekim super derbin e konkurrencës së femrave. PA 03 Bashkimi, një ndeshje e cila i vë ballë dy skuadrat më në formë, dy skuadrat më kualitative të vendit tonë dhe ju vetëm pasi që këto dy skuadra kanë treguar me të vërtetë paraqitje fantastike dhe lojra fenomenale edhe në kuadër të ligës unike. Po e shohim në renditjen tabelare, Bashkimi prin me 31 pikë, ka blinduar realisht pozitën e parë në renditjen tabelare, ndërsa skuadra e PA03, e cila ka qaluar gjatë sezonës, nuk ndodhet më së miri në tabel pasi që i ka 6 humbje. Gjithsesi, skuadra aktuale e krijuar nga PA03 me të vërtetë është skuadër fantastike dhe sot do të jetë një fytyrë plotësisht ndryshe e pejaneve kundër skuadrës e cila po e dominon basketbollin femror në vendin tonë. Skuadra e PA03 luan me këtë formacion, është Gresa Berisha, Alexis Tolfri, Clevian Lundrum, Elsa Shala, Munhajgja, Vranici, Njimani, Selmani, King dhe Sarë, ndërsa në anën tjetër skuadra e Bashkimit luan me këtë përbërje është Williams, Bird, Halita, Morina, Mustafa Muadri, Tema i Përshuku, Bajrami, Kutbold, Thompson dhe Gash, edhe pse Britani Bird është në formacion, aja nuk do të jetë në urdhrat e trajnerit Viktor Kovac, pas vendimit që e ka bësuar në duelin e fundit, pra duel të cilën patëm rast të ndjekim dueli kundër Prishtinës, në ndeshje të cilën ajo e lëndoi nyjen e këmbës dhe do të jetë jashtë paku edhe ndoshta një javë deri në ndeshjet e ligës, pra Final Fourit të ligës unike, të cilat do të jenë javën që vjen. Skuadra e Bashkimit shpreson që ajo të rikthehet për atë ndeshje. Gjithashtu në atë ndeshje ishte lënduar edhe Diedona Alita, e cila kishte qarë arkadën e syrit. Gjithsesi e shohim sot ka kokën e lidhur dhe gjithçka është në rregull me të dhe do të jetë në urdhrat e trajnerit Viktor Kovac. Gjithsesi, edhe pse mungon Bird në formacionin e Bashkimit, po e shohim ardhjen e fundit, Brooke Williams, një lojtare super kualitative e cila vjen me përvojë nga Euroliga, një lojtare e cila ka luajtur në Europe Cup dhe lojtare e cila i ka shtuar shumë vlerë ekipit të Bashkimit. Në anën tjetër, skuadra e PA03 përmenda e patëm edhe mundësinë të ndjekim duelin kundër Partizanit, performancën e ekipit të PA03, gjë që na lën të kuptojmë që sonte do të kemi një super ndeshje, pavarësisht faktit që kjo ndeshje nuk luan rol për ekipin e Bashkimit, që ka vetëm një humbje, pikërisht humbje nga PA03 dhe e ka të blinduar tashmë pozitën e parë në renditjen tabelare. Gjithsesi, është një test para ndeshjeve të ligës unike, ndeshjet të cilat e përmenda do të zhvillohen javën që vjen, në Final Four që do të mbahet në Vlorë, dhe skuadra e Bashkimit takohet me Flamurtarin, ndërsa skuadra e PA03 takohet me Partizanin, dhe këto dy skuadra shpresohen që të shihen në finale. Gjithsesi, para atyre ndeshjeve, gjithçka gati për të startuar super derbi basketbollit femror në vendin tonë. Topi parë në duart e vendaseve, Tolfri shkon deri në fund për t'i realizuar pikët e para me një herë. Alexis Tolfri, e cila shkëlqeu në duelin kundër Partizanit me 9 treshe të realizuara. Gjithsesi, shpejt vjen përgjigja nga Katerian Thompson me atë që dita bën më së miri e nisë ndeshjen, edhe pse pas ka shkelur vion, po jo është treshe, 3 është rezultati. Tolfri, me vërtet paraqitja Tolfrit ishte më se fenomenale, ka personale në kosh ndaj Sarë, është personalja e Muhadrit. E shohim edhe një herë momentin. Jep dy gjuajtje të lira
Qenës në shumë përvoj të ekipi i P03. Toq Omu Sar, me cila nuk e qëllon tentimin e parë. Në të dytën është e sakt për të barazuar gjithë shka në 3-3 në këto minutat e para. Quku pa presionin e Vranicit, cila po e përcjell në çdo cep të fushës. Williams edhe njerë të Katerian Thompson, sa i radhe nuk është sakt. Sar më e larta në kërcim kundër sulmi pejaneve me Tolfri, e cila realizon për 5-3. Një revërsi prej 2 pikëve. PS03 ka bën udhëheqje të topit Adrian Goodbold. Landrum të Vranici. Tofi dëgjua me njerë për 3 pikë, nuk është e sakt, topi në duart e Muhadrit, cila ishte më e larta në kërcim. Quku tek Williams. Muhadri ka personale. Personalja është Selmanit nën kosh, mismatch aty. Williams, lëvizje mire saj gjuan për treshe, realizon për Williams. Lëvizja mashtruese ishte perfekte, realizon për 5-6. E bukur në këto minutat e para në pej. Landrum tek Sar, deri në fund, aksion i bukur për të përgjigjur. 7-6. Williams. Goodbold, edhe një Williams. Goodbold, Thompson. Katerian Thompson, dalet në gjysmë distancë, nuk qëllon, është aty në kësh. Adrian Goodbold që e merë kërcimin për të përmirësuar e për të rikthyer rëpsi minimali në anën e skuadrës së Bashkimit. Sar dyvishohet me një herë, gjen Vranicin. Selmani blokohet nga Adrian Goodbold në tentim për 3 pikë. Çfarë blokade e Adrian Goodbold. Arriti të ndala tentim për treshe. Trojtje mirë e Prizrenaseve. Sar nga gjysmë distanca arrin të realizon. Tash ka shumë përvoj kjo lojtare, vrehët dukshëm. Quku, vizje mirë, atmore për Quku. Për ndopin të Adrian Goodbold që do gjuan për 3, nuk është e sak luft për atë top. Muhadri blokohet nga Landrum. Teksa nuk arrin të mbajnë topin brenda vijave pejanet. Mbetet 9-8 rezultati. Arrin të e shfrytëzojnë këtë kundërshtojnë bashat e PL03. Quku, Williams realizoj para prakisht një kësaj radhe Goodbold. Luajture fundit. Kapitakon skuadrës e P03 shojnë më afer ishte edhe Feri i cili e pa qartë. Prekin e fundit nga Adrian Goodbold. Landrum. Zemire Landrum. Gjenë depërtimin personalja e Muhadrit është e dyta e saj. Shojmë një depërtimin e Landrum dhe personalen e kapitenës së Bashkimit.
filla në të parën, Landrum. Në të dytën është sakt. Rebusim prej 2 pikëve të ekipit të Peju 0-3. Loj e ngusht kur ka ngaluar më shumë se 3 minutat. Drejt e Përçuku. Williams e gjën depërtimin, lëvizje fenomenale në mesin e 3 lojtareve. Brooke Williams depërton për 10-10. Sar tek Landrum, Vraniqi. Vraniqi nuk arriti të realizon. Ka luajtur e fundit. Të takon ekipit të Bashkimit. Përçuku pa presionin e Vraniqit, e cila e detyron Përçukun të depërton. Janë duke diskutuar se topi i kujt do t'jetë ky. Sipas dyshës referve, pra topi i takon ekipit të Peju 0-3. Sa gjithçka është baraz, do të kemi rishikim me gjithatë, do të kemi rishikim challenge i kërkuar nga trajneri Viktor Kovac. Lusim regjin që ta kemi edhe një rastin e fundit. Lusim që ta kemi edhe njëherë pamjen totale. Topi do t'i takon skuadrës Bashkimit, pasi që rishikuan edhe njëherë rastin që e referve. Përçuku bukur të good ball nën kosh, e cila realizon asistim perfekt i Adnore. Përçukut i pati 2 opsionet, gjithë dhe menduan që topi do shkon tek Muadri, por e gjeti Adrian Goodboldin, e cila nuk gaboj në kosh. Edhe në mbrojtje mirë vepron Goodbold, me të vërtet që nga ardhja Adrian Goodbold një shtyllë në të themi e skuadrës së Bashkimit është nën kosh. Williams nuk e lejon që shkon top tek Landrum. Landrum. Mbrojtje mire Williams. Përçuku tek Goodbold. Katerion Thompson dalet me personale. Edhe në vjen në gjuajtje së lirë. Personale e Selmanit. Shohim edhe njëherë momentin që jep dy të lira Katerion Thompson, e cila ka 3 pikë të realizuara, e qëllon të parën për 10-13. Në dhe dytë nuk është sakt. Landrum. Nuk arin pason. Rojtje mirë, Katerion Thompson.
Teksa personale, Sar. Të shojme edhe një herë momentin e personale se Sar nuk e lejojnë Pejanet të kundërsojmë teksa e pam skuadrën e Bashkimit që kërkoj faul e qëllim. Williams shkon disia i top deri të good ball dhe dy vishuar nuk arrin të gjuan, por edhe më tej Muhadri e mbron topin. Good ball do të shkon deri në fund për të realizuar. Nuk dorëzohen prizrenaset e pam. Sa do që mbrojtja ishte e mirë skuadrës së PS 03, po i blokonin tentimet të Bashkimi, po e gjente opcionin e radhës dhe arritën të realizojnë për të krijuar dhe përsimbrej 5 pikëve. Me njerë time-out i kërkuar nga trajneri i skuadrës PS 03, Izet Ismail. Kur janë edhe 4 minuta e 21 sekunda, rikthehemi pas pak me këto minutat e mbetura. Rikthehen lojtarët në fush, jetë 15 aktualisht. Përsipër 5 pikëve ekipit të Bashkimit të ofri bën topin të Lundrum. Lëvizje mire, Saj e gjen dëbërtimin, bukur shkon deri në fund. Dëbërtim fantastik i Lundrum. 12-15. Adri deri në fund me autoritet në kosh. Kapitenja e skuadrës së Bashkimit King deri në fund të pat lëvizjen e King, e cila realizon me njëherë me të futur në lojë, ka zëvendësuar Omull Sar. 14-17. Williams tek Muhadri. Kthehen tek Përçuku topi. E dy vishuar. Williams nuk shkon pasimi. Teksa do kemi kundër sulm. Arrin të rëmbena top. Fenomenale është Jordan King me 4 pikë eksprese. 16-17 është rezultati. Terian Thompson ka të lirë Muhadri në kosh, zgjodhi të gjuan vetë. Nuk arriti të realizon. Ka personale nga Terian Thompson. Kjo ishte personale e Terian Thompson. Lundrum. Toll free.
do të gjuan në sekundat e fundit, nuk arrin të realizon topin në duart e Arnore Përçukut. Williams e kthen topin tek Muadri, Përçuku. Bukur Williams, nën kosh realizon. Edhe një tjetër asistim perfekt i Arnore Përçukut. E pa nën kosh Brooke Williamsin, e cila arriti të realizon Landrum në anën tjetër pa personale nga Goodbold. Kemi zëvendësim Selmani, lë vendin për Gresa Berishën. Realizon Landrum. Sakt Landrum edhe në të dytën. 18 me 19. Williams. Përçuku. Njerë Williams. Përçuku. Dalet me personale nga Sara Vraniqi. Të tira për Arnore Përçukun, e cila shtende pa pike, që lën pikën e saj të parë, 4 asistime gjithsesi i ka. E saktë në të dytën, 21 me 18, 1 minutë e gjysmë deri në përfundim të çerekut të parë. Landrum. Gresa Berisha. Dhe në kthen direkt në duart e Williams. Katerion Thompson. Do të shkon vetë deri në fund, nuk arriti të realizon. King tek Toll free Landrum. Bukur përgjigjet te 0-3. 20-21. Loj e ngushtë. Ashtu si që është pritur. Thompson, tek Muadri. Dueli dy kapiteneve. Aulona Muadri realizon edhe një herë, pika e 4 të Muadrit për 20-23. Landrum. Berisha gjuan për 3 pik, nuk arrin të realizon, duke në duart e Arnore Përçukut, që vazhdo të diqet nga Vraniqi në çdo sakt të fushës. Urajtop te Goodbold që ndalet në personale nga Jordan King, që në vijen e gjuajtjes së lirë. Ne shohim edhe një herë momentin e personales. Goodbold me 6 pikë, hera e pashë ndodhet në vijen e gjuajtjes së lirë. Sa është Williams me dalluara tek bashkimi me 7. Sa do t'jetë në lojë në vend të Landrum. Nuk qëllon në tentimin e parë Adrian Goodbold. As të dytën nuk e realizon. 20-23. King ku e Toll free. Sar. Dhe topin të Gresa Berisha në sekundat e fundit të aksionit.
realizon Gresa Berisha për të barazuar gjithçka në 23-23 pas 10 minutave të para. Ishin sekundat e fundit të qerekut të parë dhe Berisha arrinti që lan pikët e saj të para, ashtu si që shpritu lojë fenomenale në 10 minutën e parë. Gjithçka baraz, bashkimi pati iniciativ të lehtë kur krijoje për si prej 5 pikëve, gjithsesi vendase të arrin barazojnë gjithçka pas 10 minutave të para me treshën e kapitenës së skuadrës Gresa Berisha. Na presin edhe 30 minuta fantastike sonte definitivisht të nderuar shikues. Pas tyre 10 minutave të para tek skuadra e PS03 medaluara është Landrum me 7 pike, 4 asistimet, teksa 5 pikë tjera i ka shtuar edhe Sard. Ndërsa në anën tjetër tek bashkimi është Williams me 7 pikë të qelluara, teksa Adrian Woodball i ka shtuar edhe 6 pikë tjera. Rikthehemi pas pak me qerekun e dytë. Starton edhe qereku i dytë. Topi parë në duar të Prizrenaseve. Katerian Thompson tek Mohadri. Pret Përçukun. Agora Përçuku të gjuan nga gjysmë në distanca nuk qëllon. Topi në duar të Gresa Berishës. Tolfri. Sar. Tek Franici. King. Krijon vetës hapësirë Gjuan. Karin të realizon. Merr topin Përçuku. Atri tek Williams. Mbrojtje mirë e Tolfri e King. Bukur ato e rikthen te King Alexis Tolfri. Rikthehet avantazhi tek PA03, 25-23. Thompson tek Përçuku. Mohadri. Thompson. Katerian Thompson. Edhe më te Katerian Thompson presioni Berishës. Cila shkakton personale në sekundën e fundit. E shohim edhe njerë personalen qëllan Katerian Thompson në tentimin e parë. Saktë në të dytën, barazuar edhe një rezultatin. Tolfri, Jordan King. King, pa presionin. Lirohet Alexis Tolfri Gjuan për 3, nuk është saktë, topi në duart e Përçukut e Jane Williams. Brooke Williams deri në fund shkon dhe realizon edhe një herë 5-4 nga loja kjo lojtare, pika 9 të saj. E përmenda që ka pasur përvojë fenomenale në shumë skuadra evropiane në Europe Cup ka luajtur. Përçuku tek Mohadri. Sar nuk e lejon atë pasim, ka faul.
personale nga Muhadri, është e treta e saj. Teksa du kemi zëndësim të këpeja 0-3, Berisha e lë vendin për Selmanin. Në shuajmë në njëherë, ky është momenti i personales Muhadrit ndaj Sar. Probleme tashmë për ekipin e Bashkimit, kapitenja me personal në saj të tret. King, deri në fund shkon King, edhe njerë arrin të realizon. Pika e 8 e King, gjithë shka baraz, 27-27, Williams. Williams tek Muhadri, e cila realizon nga vërsia. Pika e 6 e Muhadrit barazohet me good bold e Katerion Thompson, të trija i kanë nga 6 pik. Sar tek Selmani, deri në fund Selmani nuk qëllon. Personale e Vranicit ndaj Përçukut. Do të kemi zëvendësim tek skuadra e Bashkimit. Halitaj në loj në vend të Muhadrit. Teksa zëvendësim kemi edhe në anën tjetër. King e lë vendin për Landrum. Përçuku, deri në fund armore, Përçuku nuk arrin të realizon. Tjetë topi disputueshëm. Dhe do të takojnë skuadrës së Pejës 0-3. Landrum. Landrum nga gjithë më distanca, gjua nuk arrin të realizon. Williams me larta në kërcim. Williams good bold pa personale. Tjetë në vjen e gjuajtje se lirë një retryen good bold. Para prakesh, nuk e qëlloj as njërën nga ty të time që i pati. Qëllon good ball kësaj rade në tentimin e saj të parë. E sakt edhe në të dytër. Tek Selmani, Tolfri, Landrum. Realizon dhe ndalet me personale. Landrum fenomenale, shojmë edhe njerë debërtimin e saj. Do kemi rishikim edhe një herë të rastit e lusim regjin që da kemi.
Atëherë u kërkuaj të rishikuaj të rajsi edhe një herë dhe si pas dyshës e referve nuk ishte faulli qëllimshëm. Do t'jenë në fakt një e lirë do t'jetë për Landrum e cila kishte realizuar të timin. Nuk e që lëndruaj t'jenë e lirë Landrum. Për Quku. Katerion Thompson gjuan për 3 pikë realizon. Katerion Thompson nga pozita e njëjtë ku kishte qëlluar në fillim të ndeshjes për të rikthyer përsim prej 5 pikëve edhe një herë tek Bashkimi. Landrum deri në fund e pandalshme. 11 pikë nga Landrum. Thompson tek Williams për Quku. Edhe njerë Williams. Goodbold. Adrian Goodbold. Deri në fund nuk arrin të realizon topi hyrje doli. Për të ndoj në duart e Sar. Landrum në anën tjetër. Edhe njerë e gjinë depërtimin. E gjinë një tjetër slalom në mesin e mbrojtjes të Bashkimit. Fenomenale Landrum. As që po i llogarit mbrojtjen e Bashkimit në këto momente me të vërtet fantastike. 33-34 të ndëruar shikues, një derbi vërtet po zhvillohet në Karagaj Shtupeës. Kur ka ngaluar 5 minutat e para të qereku të dytë të ndeshjes, Bashkimi edhe njerë krijoi shkëputje të lehtë prej 5 pikëve gjithsesi. Gjus Landrum fenomenale me 2 depërtime të saj radhazi për të shkrirë në një epërsin e ekipit Prizrenas. Timeout i kërkuar nga trajneri Viktor Kovac, që të shohim si do të rrjedhin gjërat në vazhdim. Alexis Tolfri gjithsesi me këmbë e ka ndërprerë top. Alexis Tolfri e cila edhe më tej sonte ka pritur me 4 pikë të realizuara. Goodbold bukur tek Williams. Topin tek Thompson. Alitaj Thompson. Williams. Williams edhe më tej. Williams. Goodbold. Deri në fund Adrian Goodbold. E sakt edhe një herë fiton duenin me Sar. Pika e 10 Adrian Goodbold. Tolfri. Sar. Ka presionin. Topin tek Landrum. Ka faul. Ka Adrian Thompson. Ta shohim edhe një herë. Personal në Katerion Thompson. Sar. Nuk shkon ai top. Goodbold e vëmendshme në mbrojtje. Titi lexon mirë këto situata. Arbore për Quku e kthen topin tek Adrian Goodbold. Gjuan për 3, nuk është e saktë.
Askush nuk ishte në kësht, gjithsesi mbrojtja e mirë edhe njerë. Nuk treguan të vëmendshme pejanet kësaj radhe, teksa kemi personale nga Landrum ndaj Brooke Williams. King do të kthehet një lojë shumë e vlefshme. Kjo lojtare tjetë në fush për skuadrën e PS03. E do të zëvendësohet Landrum. Nuk arritë e kuptoj këtë zëvendësim të trajnerit Ismail gjithsesi, pasi King dhe Landrum do t'ishin të pandajshme, një dyshe e pandajshme për bashkimin në fush. Nuk qëllon Williams në tendimin e saj të dy, tentoj ta marrë vetë edhe njëra top, gjithsesi mbeti 33-37. Tolfri tek Sar. Edhe një tjetër mbrojtje e mirë e good ball ndaj Sar. Teksa kanë filluar tensionet në fush. Normalisht kur janë dy skuadrat më të mira në vend. Në Superligën e femrave ndodh kjo gjë. Përquku. Red good Bolden. Kapnore Përquku, ndalet në gjysmë distancë, nuk qëllon lufton, topin e Duarte Sar. King në kundër solm, bukur tek Selmani, e cila nuk arrin të pranon në top. E shuajmë edhe njerë pasimin e King për Selmanin. Bete 33-37, tash mu kemi hyrë në 3 minutat e fundit pjesës së parë të ndeshjes. Williams. Përquku. Dëgjuan për 3 pik, nuk qëllon Adrian Goodbold, topi në duartet, Alexis Tolfri. Niset në kundërsorën Tolfri, Selmani blokohet nga Goodbold. Personale e Adrian Goodbold. Do tjetë e treta edhe për të. Probleme për trajnerin Viktor Kovac. 2 lojtaret në nkoshme nga 3 personale, qysh në qerekun e 2 të ndeshjes. Nuk qëllon në tentimin e parë Selmani. Asë në të dytën nuk tregohet e saktë, topi në duart e Arnore Përqukut. Përquku deri në fund shkon arrin të realizon. 33-39. King tek Tolfri. Selmani. Sar. Deri në fund, nuk ka pik, Goodbold e merr topin. Katerian Thompson. Është ndalur me personale, do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë. Personale e Selmanit, e cila e kërkoi realisht kontaktin për një faull në sulm. Do ta shohim edhe një herë momentin, nuk arriti të vendoset në kohë. Anila Selmani ishte në lëvizje dhe mëtej. Teksa Katerian Thompson qëllon edhe një herë për 33-42. Do të kemi time out. Për e pam të përgatitur të futet në lojë edhe një herë. Gresa Berisha 1 minutë e 29 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë të ndeshjes. Tashmë bashkimi shkëputet në rezultat. Si prej 9 pikve, përsia më e thellë sonte është kjo e Prizrenaseve. Shohim si do të arrin të përgjigjen në pejanet. Definitivisht Landrum ishte arma më e fortë e pejaneve me depërtimet e saj. 13 pik, 4 asistime të Landrum. Por po e shohim trajnerin
20 Ismail tek saj zëvendëson dhe Bashkimi e shfrytëzoi rastin, arriti që të krijojë përsi prej 9 pikëve. Ku janë edhe 1 minutë e 49 sekonda, do shohim a do të arrijmë peja 0-3 edhe njerë të rikthehet, ndërsa dhe të barazon apo edhe të e marrë përsin deri në fund të pjesës së parë. Në lojtarët në fush, Landrum i kthehet tek skuadra e PS03. Tolfri. Agresionin e Diedona Alitajt. Gresa Berisha edhe njerë për 3, nuk është e saktë, topi në duart e Williams. Brooke Williams. Pa personale, apo jo, top... bajtor nga Brooke Williams, pa zëvendësim shkrit tek skuadra e PS03, shalja në lojë në vend të Berishës. Vranici tek Tolfri, Landrum nën kosh, nuk qëllan, topi hyrje doli, ka që nuk arriti të realizon kësaj radhe. Williams tek Përçuku. Personali e shaljes. Do t'jenë të gjuajtje të lira për arpënore Përçukun. Ishte momenti i personales e shaljes. Qëllon Përçuku, pika e 5 e saj, ndërsa i ka edhe 6 kërcime, 5 asistime. E marrë kohën e saj, Arnore Përçuku. Tashmë po e shohim përsi prej 10 pikëve e Bashkimit, kur kemi hyrë në minutën e fundit të pjesës së parë, saktë në të dytën, pjesë 11. Landrum. King. Shkon ai top, shala e shpëton gjithsesi King në kosh. Vend tek Vranici për 3 pikë, nuk arrin të realizon Arnore Përçuku, edhe një tjetër kërcim i saj. Brooke Williams në anën tjetër, deri në fund arrin të realizon nga çfarë pozite në kosh. Si magnet ai top në duart e Brooke Williams, teksa ka personale ndaj King në anën tjetër. Arnore Përçuku ka shkaktuar personale. Do t'jetë në vijën në gjuajtje së lirë King, e shohim momentin. (33-46), kjo është edhe përsia tashmë më e lartë e Bashkimit prej plus 13, ka mundësi të e shkrien, King nuk arrin në tentimin e parë. Mbetet në 8 pikë të realizuara, 5-4 është edhe ajo nga loja, vetëm një herë ka huqur. Qëllon në të dytën, sëra e parë që ndodhej në vijën e gjuajtjes së lirë. Jordan King, pika e 9, 34-46. Përçuku. Qende bërtimin Arnore Përçuku e shfrytëzon në rastin dhe eksperiencën në këto momente. 34-48 sekondat e fundit të pjesës së parë. Sara Vranici nuk qëllon për 3 pikë. Përfundojnë 20 minutat e para, 34-48
me përsin më të thellë të skuadrës së Bashkimit sonte. Prizrenaset me një qerek të dytë fenomenal, 25-11 arrin të e kryojnë këtë përsi. Derisa ishte baraz qereku i parë, po e shohim diferenca kryohet në qerekun e dytë. Më të daluara tek Prizrenaset me nga 12 pikë po luajnë Brooke Williams e Katerian Thompson, 10 pikë ashtuar edhe Adrian Goodbull, ndërsa Arnore Porçuku fantastike me 8 pikë, 7 kërcime, 5 asistime e 6 pikë tjera i ka realizuar Auliona Muadri. Në anën tjetër tek skuadra e PO03 më të mirat ishin Landrum me 13 pikë e 5 asistime, si dhe Jordan King nga banka rezervë me 9 pikë e 4 kërcime. 5 pikë tjera i shtoi Sar, 4 toll free, si dhe 3 pikë i realizoi Gresa Berisha. Të shkojmë me disa